Horoskopi ditor 29 nëndor 2023 Dashi Nëse nuk mundoheni të gënjeni dhe i bën i gjerat ashtu si kur se duhet një jetën tuaj, atëherë i ta juaj do t'i ike më së miri. Për ju të dashëruari, dita e sotme do t'jetë te për e veçant dhe aspak problematike. Në krau tjetër, gjë ka për të e ashtu si kur se ju keni ndëruar gjithmonë dhe do t'keni shumë barazimet e tjerët. Nëse jeni beqar, duhet të bëni kujdes me çdo hap që i hedhin. Shenja juaj zodiakale pasi jo të gjithë personat janë ashtu sikur se duken. Në punë, ashtu si të gjithë dhe ju do të bëni gabime, por e mira është ti pranoni ato dhe të bëni të pamundurën për të zgjedhur. Kështu do të keni progres. Demi, për shenjën tuaj zodiakale thuhet se si gjatë kësaj dite duhet të tregojeni të kujdesshëm me çdo gjë, sepse situata do të dalë jashtë kontrollit tërësisht. Nëse keni një lidhje, bëni kujdes me xhelozinë e tepruar sepse situata mund të dial shumë jashtë kontrollit dhe mund të keni shumë probleme serioze më pas. Ju beqarët do t'jeni deri dy kuta ala 4 dhe kjo gjë ka për të bërë që mos keni as pak mundjen të procesuar në botën profesionale. Binyakët Për binyakët të thuet se një ditë e re do t'jetë kjo e sot mja për ju. Në momentet të caktuara, saktuar, do t'ju duket sikur problemet kanë sosur. Nëse keni një lidhje jeta juaj në çift do të përballet me sfida goxha të forta dhe do të merrni vendim vërtetë rëndësishme. të rëndësishëm. Përgatituni për diçka e cila mund të ndodhë, Ju beqarët nuk do të lodheni as pak. Gaforia Do të jeni shumë të shoqërueshëm dhe të dashur gjatë gjithë kësaj dite. Nuk do të vini re synime tek shija të disa personave dhe mund të lëndoheni. Nëse jeni në një lidhje, edhe pse të afërmit do t'ju paralajmërojnë, ju sërish do ta ngrihni në piedestal partnerin tuaj. Kjo ka për të sjellë shumë zhgënjime dhe mërzitje të rënda. Luani. Nëse i dëgjoni këshillat që do t'ju japin të tjerët, do të dini deri diku të fituar sot. Tregoni sa më realist. Ju të dashuruarit do të mundoheni të bëni të pamundurën për të përmirësuar situatën tuaj dhe jetën tuaj në çift edhe me pak sakrifica, do ta dini mban. Për ju beqarët nuk do të ndodha zgjërëndësishme. Virgjeresa, edhe pse her pas here do të tregojeni shumë të hapur dhe ndoshta më shumë se ç'duhet, Në përgjësi, dita e sotme nuk ka për të patur probleme. Nëse jeni në një lidhje, klima në jetën tuaj du tjetë shumë ngrot. Nëse ndjeni të dashëruar, më shumë se kur në njërë më parë, dhe të lumë me dikoj që keni partneri në kra, atër do të keni avantazhe. Peshoria Për peshorja thuet se fali u piteri tjeta juaj du tjetë me bukur sot dhe du të mendoni shumë pozitivisht nga sa më parë. Nëse keni një lidhje dhe e doni të kaloni qastet dhe momentet paru është me me partnerin, du tjetë një super avantajë. Akrepi Cila do i qofshin vështjërësit në jetën tuaj, sot mund të kaloni sa hape dhe mbilë sytë këto vështjërësi. Do t'jeni shumë lërgë pamës, ju të dashuruarve do t'ju duket vetja si kur jeni në prëndra. do të makniteni nga mënyra se si do t'ju trajtoj partneri dhe nuk e një asgjës e mund të ankojni. Ju bejqarët nuk duhet të nërmer një të mëdha vetëm për të ndryshuar statusin sepse do t'ja vlej. Shigjetari Për shqiptarin thuhet se sa do të jepni kuraj o vetes, shpesh do të gjendeni në situata shumë të vështira. Gjërat nuk do të ecin ashtu sikur si ju i si kishit menduar, ndërsa për ju të dashuruarit do të keni momente për të cilat do të karakterizoni nga egoizmi. Brici do të jeni gojja të ndjeshëm sot dhe në kundërshtim që mund të bëhet, mund t'ju lëndoj disa situata të caktuara, por mundohuni të mos merrni asgjë personale. Për ju të dashuruarit do të jetë një ditë plotësisht rutinë këtë sotmja, andaj do të mërziteni tema asë dhe do të keni shtyret e disa fateve të caktuara profesionale, do të jeni shumë në gjendje për të parë dhe larg. Ujori. O sot o kur, ka ardhur një ditë e ndryshimeve dhe marrjes së vendimeve, kështu që duhet të bëheni gati. Për ju të cilët jeni të dashuruar, është momenti ideal për t'u afruar sa më shumë me partnerin tuaj, por nuk e bëhet këtë gjë në këtë momente do të pendoheni te masa më vonë. Ju beqarët do të dini se si të bëni për vetë dikoj që e përgjene shumë dhe për të silat kuj person ka për të bërë që të ndryshoni një jetën të uaj. E ndërsa peshqit. Gjatë kësaj ditë do mund që të kaloni dhe momente pesimistit të cilat do të bëhen që nuk të ndiheni shumë mirë emocionalisht, por me gjithatë gjithë shka do të kaloi falë suportit dhe mështetje se miqve të uaj. Nëse keni një lidhje mundohen të atrigoni dhe të shfaqni në mënyrë sa më realiste dhe mos e idealizoni atë më shumë se Çdohet personi që keni në krah në këtë mënyrë nuk do të përballeni as me zhgënjime të mëdhenshme për të cilat mund të ketë aludime.